Lëvizja MAGA, që synon ta bëjë Amerikën sërish madhështore, pra duke e bërë Trumpin sërish president, nuk ka qenë kurrë më e sigurt se sa sot për triumfin. Sondazhet tregojnë se Trump ka ecur shumë mirë kundër Kamala Harris sesa kundër Clintonit në vitin 2016 apo Joe Biden në 2020-ën, dhe me që sondazhet e nënvlerësuan pjesën e tij të votave dy zgjedhjet e fundit, ndoshta po e nënvlerësojnë sërish. Ndaj besohet se Trump jo vetëm që do të fitojë një mandat të dytë, por do të arrijë këtë me shumë lehtësi. Sigurisht, në momentin që flasim, në të djathtë ka një ndjenjë gëzimi, ndërsa majtas ka nisur të ndihet frika. Fakti që Washington Post, Los Angeles Times dhe USA Today, tre nga gazetat më të mëdha dhe më të besueshme liberale të vendit, e kanë shkelur traditën duke refuzuar të mbështesin ndonjë kandidat këtë vit, është një shenjë gurzesë se pronarët e tyre e shohin Harris si një humse më 5-9 orë. Megjithatë, gjithë kjo ndjesi është shumë ashtruese. Trump është ende më i dobët se Harris, sado që shumë shenja duke në favor të këtij të fundit. Së pari, përsia e Trump në sondazhet e shteteve më kyçe në zgjedhje është zakonisht brenda kufirit të gabimit. Mesazhi që përçojnë ato sondazhe është se gara është e barabartë. Megjithatë, fansat e thekur të Trump po e trajtojnë avantazhin e ngushtë për vetëm 0.6%, diferenca aktuale në Pennsylvania sikur të ishte 6%. Në vitin 2016 Trump fitoi në Pennsylvania me 0.72% diferencë dhe humbi me 1.17% më pak vota në 2020-ën. Gjërat mund të shkojnë kështu edhe këtë vit. Nga ana tjetër, Harris ka ende 3 pikat forta në favor të saj. Së pari, fushata e saj ka shumë më tepër para se sa ajo e Trump. Midis janarit 2023, kur fushata e Harris ishte ajo e Joe Biden, dhe mesit të tetorit të këtij viti, Harris mblodhi rreth 1 miliard dollar krahasuar me 388 milion dollar të Trump. Së dyti, harta elektorale i jep Harrisit një piknisje më të fortë në shtetet e lëkundura që e cilësohen si vendimtare. Nga 7 shtetet ku zakonisht ndodh përballja më e fortë, 5 drejtohen nga guvernator demokrat. Po ashtu, demokratët dolën mirë në të 7 shtetet në zgjedhjet e mesit mandatit vitit 2022 për Senatin. Kur republikanët citojnë rekordin e Trump për përgënjeshtrimin e sondazheve në vitet 2016 dhe 2020, demokratët i kundërshtojnë ato me sondazhet shumë të sakta në zgjedhjet e mesit mandatit, që treguan se partia Trump nuk arriti fitore të mëdha që parashikuan shumë analist edhe ekspert përfshirë mua. Ndërkohë, demokratët pretendojnë se shumë nga sondazhet që tregojnë kryesimin e Trump janë të një cilësie më të ulët, krahasuar me të tjerat që tregojnë se Harris është në avantazh ose baraz në mbështetje. Së fundi, me gjithë mosgatishmërinë e tre gazetave të mëdha për të mbështetur Harris, ajo gëzon të gjitha avantazhet që vijnë nga të qenit kandidatja e preferuar e medias dhe shtresave që formojnë opinione. Ajo mund mbështetet në mbulimin e favorshëm nga mediat kryesore të lajmeve dhe mbulimin tejet armiqësor ndaj Trump. Kur një komedian në mitingun e Trump në Madison Square Garden në New York bëri një shaka fyese për Puerto Ricon, media i bëri shumë jehon këtij momenti dhe jo pa qëllim. Në SBA jetojmë më shumë se 5 milion portorikan, 472.000 vetëm në Pennsylvania. Mediat me prirje liberale kanë krahasuar tubimin e Trump në Madison Square Garden me një tubim nazist, të mbajtur në të njëjtin vend në vitin 39, edhe pse sipas sondazhit më të fundit të Gallup, vetëm 27% e amerikanëve që e përshkruajnë veten si të pavarur thonë se u besojnë mediave. Etiketimet e vazhdueshme të Trump si fashist, racist, pro-Putin, i çmendur apo kriminal kanë efektin e tyre publik. Ndërkohë Harris po përpiqet të marrë votën e republikanëve të shqetësuar nga qëndrimet e Trump ndaj Ukrainës dhe NATO-s, si edhe të atyre që ende janë të tronditur nga trazirat në Capitol Hill më 6 janar 2021. Në këtë kuadër ajo ka bërë fushat së bashku me ish-kongresmenën republikane Liz Cheney. Po ashtu është mburur me mbështetjen e babait të Liz, vendos presidentit amerikan Dick Cheney në vitet 2001-2009, të cilin e majta amerikane e konsideronte dikur pa ish fashist sa Trumpin sot. Nëse fiton Harris, neokonservatorët do të kërkojnë revansh ndaj Trumpit, nëse humbet do të jetë më e qartë se kurrë, se Trump përfaqëson armiqësinë e votuesve, jo vetëm për partinë demokrate të Harris, Biden dhe Clinton, por edhe për partinë republikane të familjeve Bush dhe Cheney. Nga Daniel McCarthy.